Ndotësit e lumenjve, përveç në dëshkimit me gjobë, do të ndiqen penalisht nga policia e shtetit. Kështu u shpreh nga Lezhë ministri i brendshëm Sandër Leshaj, i cili zhvilloi një inspektim në zonën e lagunës së Kunë Vajinit dhe Talës, në kuadër të masave për ruajtjen dhe mbrojtjen e mjedisit. Për çdo rast kur konstatohen ndërhyrje të paligjshme, derdhje beturinash, derdhje inertash, derdhje ujërzeze në lumej, do të veprohet në dy plane. Së pari, IKMT-ja do të marrë masat administrative përkatëse, pra gjobat përkatëse, ndërkohë që paralelisht policia e shtetit do të hapi hetime penale për vepra kriminale në dëm të mjedisit që parashikohen nga Kodi Penal i Republikës Shqipërisë. Leshaj shtoi se me vëmendje të madhe do të ndiqet dhe çështja e guroreve, minierave dhe epyjeve. Ndërkaq, në lidhje me operacionin për ndotësit e lumenjve, ministri tha se do të sigurohen kushtet që lumenjt të cilin ujë të pastër në det dhe turistët të shijojnë pastërtinë e ujrave, rërës dhe mjedisit.